Pespunonjës policie janë pezulluar nga policia e Shkodrës pasi kanë shpërdoruar detyrën. Në vitin 2021, efektivet e policisë pas kontrollit të territorit të fshatrave Curak dhe Shkodrës në Pug kanë deklaruar se nuk ka konstatuar bim narkotike të kultivuara. Ndërkohë që disa ditë më pas në këto zonë janë gjetur të kultivuara 4000 bim kanabis. Gjykata e Shkodrës ka caktuar për ta masën e sigurisë pezullimi ushtrimit të një detyre apo shërbimi publik për veprën penale shpërdorimi detyrës. Pezullimi i policave është përshëndetur edhe nga ministri i Brendshëm Taulan Balla, i cili thotë se procesi i vetpastrimit të policisë së shtetit do të vazhdojë. Vion intensivisht goditja e grupeve kriminale, por edhe procesi i vetpastrimit të policisë së shtetit. Vetëm në 48 orët e fundit janë 8 punonjës policie të proceduar penalisht për mbyllje sysh, apo më keq akoma pa shpunim me keqbërësit. Forcimi i bashkëpunimit mes policisë së shtetit, prokurorisë së posaçme, shërbimit informativ dhe lufta e përbashkët për spastrimin e vatrave të krimit, përballë dhe brenda vetë organizatës së policisë së shtetit, do ta çojë Shqipërinë në një tjetër nivel të sundimit të ligjit. Në 48 orët e fundit janë pezulluar nga detyra 8 efektivë përveç policëve të Shkodrës. Një ditë më parë 3 policë u pezulluan në Vlorë pasi u gjetën rreth 5000 bim kanabis të kultivuar në një parcelë me misën në fshatin Bishan. Apeli gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në fuqi vendimi për konfiskimin e pasurive të 4 personave të përfshirë në botën e krimit, mes tyre është edhe xhaxhai Benqimes Ahmeti Sufaj. Si pas njoftimit të SPAK Ahmeti Sufaj, i cili akuzot për përfshirje në krimin organizuar, i janë konfiskuar 3 pasuri të paluajshme dhe një automjet. Konkretisht, një pasuri e paluajshme lloj ndërtesë me sipërfaqe 529.40 metra katror, e cila shërben si kompleks shërbimesh, bar, restorant, lavazh, parkim, me vendodhje në sheq të madh fier në pronësi të shtetasve Ahmet Feridi Sufaj dhe Mariana Shiqëri Sufaj. Pasuri e paluajshme lloj trual me sipërfaqe 1580 metra katror, në të cilën është ndërtuar një objekt me sipërfaqe 1200 metra katror dhe që ka dyqane, me vendodhje në sheq në fier në pronësi të Amarildo Ahmeti Sufajt. Pasuri e paluajshme lloj njësimi si përfaqje 55.16 metra katror në pronësi të shtetasës Ebregu i Sufaj, me vendodhje në lagjen 1 Maj Fier, dhe 4 automjeti tip Audi A4 ngjyrë gri e errët në pronësi të shtetasit Amarildo Ahmeti Sufaj. Ndërkohë Zamir Tafës dhe personave të lidhur me to janë konfiskuar 7 pasuri, përfshir trualla, apartamente dhe makina, ndërsa Lulzim Zefi dhe personave të lidhur me to janë konfiskuar 17 pasuri. Shtetasit belg Dries Lonux, personi akuzuar në Belgjikë nën akuzën drejtuesi një organizate kriminale trafikim lëndësh narkotike në bashkëpunim dhe në veçantim për importimin e lëndës narkotike të llojit kokain, i janë sekuestruar pasuritë. Pas fitores magjike të kombëtarës shqiptar në stadiumin e Erol Benja kundër skuadrës çeke, ish-kryeministri Sali Berisha tha se Edi Rama ishte i vetmi që nuk u gëzuar për ekipin shqiptar, kjo sipas i për shkak të banderolave sipërçarës i kombit. Un them që ajo ishte përgjigja më e merituar që i dhan një përçarësi që dhe ditën e ndeshjes në prag të samitit të procesit Berlinit shfrytëzoi parlamentin për një fjalim koprolalik. Duke rikthyer vëmendjen në ngjarjet politike dhe propozimin të disa deputetëve për rithemelimin e Partisë Demokratike, Berisha nga konferenca e përjashtme me gazetarët u shpreh kundër, duke thënë se do të luftojë deri në fund për të fituar çështjen e logos dhe vulës së kësaj partie. Kërkon të maj peng logon ton me Lul Pengun dhe Ali Bashën, por e drejta është me ne. Dhe ju e shifni, ligji është taksativ. Gjithashtu ish-kryeministri hodhi poshtë mbajtjen e një proteste ditën e samitit të Berlinit në Tiranë. Bizneset kanë rritur detyrimet e prapambetura për faturat e energjisë elektrike sipas të dhënave zyrtare nga Enti Rregullatori i Energjisë në fund të muajit gusht. Niveli i borxhit arriti në 12.52 miliard lekë, borxhi më i lartë i akumuluar në 12 vitet e fundit. Në krahasim me vitin e fundit 2022, vlera për fatura të papaguara nga kjo kategori u rrit me 811 milion lekë. Tendenca në rritje e mosliquidimit të detyrimeve nisi pas shtrëngimit të energjisë për rreth 7500 biznese që nga data 1 janar 2022 plotësuan kriteret për të dalë në treg të lirë energjie. Këta klientë u përballën me rritjen e çmimit në masë 70%, duke u tarifuar me një çmim mesatar prej 18.7 lekë për kilovat, pa TVSH. Ndërkaj si pas komunitetit të energjisë, çmimet për konsumatorët fundor në vend të Balkanit përëndimor, pësuan rritjen më të lartë në 5 vitet e fundit gjatë vitit 2022. Si pas komunitetit të energjisë në Balkanit përëndimor, vetëm Kosova e zbuti rritjen e çmimit për konsumatorët fundor, me një masë të konsiderueshme reduktimit të taksave dhe tatimeve, i cili ishte një nga instrumentet kryesore të politikave edhe në Bashkimin Evropian. Gjithsesi, sipas Endit Rregullator të Energjisë, bizneset shqiptare e paguajnë më shtrenjtë energjinë elektrike në raport me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Shqipëria renditet si vendi me çmimin më të shtrenjtë për sipërmarrjet edhe në raport me Hungarinë, Turqinë dhe Slovenin, duke u lënë pas vetëm nga Kroacia, Slovakia, Rumania dhe Greqia.
Jetët e rezikuara të dy prokurorve pas kërcënimeve të Laert Agjiut, autorit disa vrasjeve në vend dhe në Greqi, ishin një ndër pikat kryesore ku u ndal krye prokurori përgjithshëm Olsian Çela këtë premte. Teksa pritet të zgjidhen tre anëtarë të rinj të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ai tha se vetëm qëndrimi i bashkuar i hetuesve do të dekurajojë kriminalët. Këto ditë kushdo ka ndjekur me shqetësim njoftimet për jetën e rrezikuar të dy kolegeve tona për shkak të detyrës. Ndërsa nga njëra anë këto fakte janë të rënda dhe duhet të marrin dëshkimi sipas ligjit, nga ana tjetër duhet na bëjnë më solidar me njëri tjetrin e të kuptojmë se këto janë pengesa që mund t'i kapërcejmë vetëm duke qëndruar së bashku për mes përkushtimit ndaj detyrës nga se cili prej nesh. Vetëm ky qëndrim do të dekurajojë çdo që mendon se për mes kërcënimeve apo akteve të rënda të dhunës të drejtuara ndaj jetës së magistratëve mund të pengojë drejtsinë. Duke lënë më njan krenarinë e hetimeve të deritanishme, kryeprokurori përgjithshëm vuri në dukje besimin e rënd të qytetarëve ndaj organit të akuzës. Po kalojmë një periudhë të vështirë, të shoqëruar prej vitesh, tashmë me një besim të ulët të opinionit publik tek ne. Nuk duhet të lejojmë që disa fenomene negative, që njollosin dhe njëkohësisht të dobësojnë angazhimin tonë të përbashkët në shërbim të drejtësisë. Vendi ka nevojë për magjistratë të pavarur nga kushdo, që pikë referimi kanë kushtetutën dhe ligjin dhe kanë kurajën dhe energjinë të përballen me sfidat e profesionit të vështirë që kanë zgjedhur. Megjithëse jam sipër, ka dhe plot arsye pse ne duhet të jemi krenarë për atë që bëjmë çdo ditë në punën tonë. Dua të sjell në vëmendjen e gjithë secilit brenda apo jashtë kësaj salle se janë 10 mijëra vepra penale që hetohen nga ju dhe janë po 10 mijëra autorë që marrin dëshkimin çdo vit në gjykata fal punës suaj. Por ashtu si që ishte parashikuar që në nisje të reformës në drejtësi, Vetingu i dha një goditje sistemit të drejtësisë, duke lënë 10 vende bosh. Procesi Vetingu dhe vakancat e krijuara nuk e kanë bërë as pak të lehtë punën për as kënd, ashtu si dhe zbatimi një sër ligjesh të reja, që kanë ndryshuar rënjësisht mënyrën si funksionon prokuroria, standardet që lidhet me karrierën dhe procesin disiplinor, natyrshëm do ndeshë me probleme as pak të thjeshtë.